Përshëndetje dhe mirëmbrëma të dashur shikues, jemi sërish të sonte në orën 19:30 minuta me emisionin Pasqyra Sportive. Kuptohet çdo të hën në këtë termin e diskutojmë për ngjarje sportive në vendin tonë, po ashtu edhe ato eventet ndërkombëtare. Kuptohet vitin 2022 e mbyllëm me eventin themi madhështor të futbollit, i cili organizuar në Katar Kupa e Botës. Në ndërkohë vitin 2023 do të fillojmë sërish me një event themi të rëndësishëm të sportit. Kësaj radhe do të ndalemi tek Kupa e Botës e handbollit që do të organizohet në Poloni dhe Suedi. Kuptohet për të diskutuar rreth këtij sporti, rreth Kupës Botës së handbollit në studio kam të ftuar Basrila Tifi, trajner handbollit tek femrat, klubi Çairit, si dhe Ismail Metallari, refer handbollit. Mirëmbrëma dhe mirëserdhët. Mirëmbrëma, mirëserdhët. Basri, është edicioni 28 me radh që mbahet Kupa e Botës, organizohet në Poloni dhe Suedi. Do të zhvillohet prej 11 deri më 29 janar. Si e parashihni këtë temi spektakël të handbollit? Para së gjithash, domethënë në aspekt si handbollist e shohim pak më ndryshe, domethënë do jetë një fest për neve këto dy javë ditë do shoqërohemi me handbollin. Ashtu siç ishte për futbollistët katarin këtë rast. Na erdh në radhë edhe neve handbollistëve, domethënë ta kemi një manifestim të tillë. Mendoj se do jetë një prej kampionateve më spektakolare deri tani të cilët janë organizuar, pasi që kualiteti dhe cilësia e ekipeve është shumë në nivel dhe mendoj se do jetë tejet interesant dhe mendoj se ndoshta është kampionati i parë që nuk ka favorit të më thonë të ku, ndoshta ku do vjen në shprejhet prej në fillim të kampionatit. E shofa shu të më thonë si një kampionat tejet konkurues dhe tejet cilësor. Ismail? Po, presim një kampionat interesant, si çdo vjet, nëse një vjet e kemi kampionatin europian, një vjet kampionatin botror, presim, si që tash, një kampionat interesant, favorita ka, si pas mu, dijen ata si qder, janë Franca, Danimarka, Suedia, dhe këtë herë dhe Islanda më duke se do luaj për ndonjë medalje, kanë me të vërtet ekip shumë të mirë. Për rundën e parë nuk presim diçka spektakolare, ta shohim, mirë për në rundën kryesore e aty më dhe filloj ajo handbolli mirë që duhet ta shohim. Këtë rast nëse Danimarka vjen këtë botror si kampione në fuqi, nga ana tjetër kemi edhe Francën, do duhet të ndalemi fillimisht tek Danimarka, si është këtë vit, si e shef Danimarka në këtë botror? Një prej favoritëve kryesorë është Danimarka, do më është edhe kampion aktual dhe është edhe finalisti, do më thonë, një për ekipeve ose seleksioneve cilët kanë kualitet tepër dhe do shtatë gjithë letarët janë në për ligat ku luaj në për ligat e kampionve, në për ekipet cilët janë tejet cilësore, tejet kualitative dhe mendoj se Franca ka një dalim, e ka ekipin pak si të them më të vjetër në mosh, po asnjëherë nuk ja vlen të thuash se Franca nuk është ndoshta një prej favoritëve, po gjithsesi mendoj se ki handbolli skandinavez cili luhet për momentin, domethënë është një handboll cili praktikohet në këto vitet e fundit dhe mendoj se aty do mbetet edhe kampioni do më thonë i ardhshëm botëror duke se do përzgjidhet atje. Te vendet skandinave. Po nuk mund ta nashkalojmë këtu edhe Suedin, pasi që Suedia ndoshta edhe një pini koçirve të kampionatit, po ato janë edhe kampion aktual europian, ashtu që do jetë një luftë ndoshta mes ekipeve skandinave më tepër. Unë më shpresoj tjetër ashtu. Përmendi, Basriu, Danimarkën, mos harrojmë edhe Francën, që është, themi, edhe kampione aktuale olimpike. Ka edhe ndonjë favorit tjetër, që pak a shumë edhe Suedin këtë rast e cekë? Pa ta shifën si tre favorit kryesorë, dhe më thonë, Danimarka, Suedia dhe Franca. Mirë, po prej mbrapa, si shtash edhe parëzit vinë edhe Islanda, se me të vërtet shkon me një hapë shumë para, prapë kanë kryur një ekip shumë kualitative, nuk mund të arrujmë këtë edhe Norvegjin, edhe pse e kanë atë lejtarën më të mirën Sagosenin, e ka pas probleme me lëndim të madhë, mirë për nuk do me thonë se janë shumë më të dopt se këta tjertë.
Tjetër nuk e di se kënd ta përmendi. Janë edhe prej reprezentacionit prej Ballkanit, është edhe Serbia, me vërtet kanë seleksionuesin e kanë shumë të mire. Kanë Spanjolin, veçon edhe Spanjën këtë rast, Norvegjia. E harum Spanjën, është mirë e përmendë Spanjën dhe Spanjën nuk guxojmë ta largojmë prej favoritave definitivisht. Po, në këtë rast edhe Gjermaninë, Egjiptin, si shihni këta dy përfaqësuese? Gjermania ka pas një ndryshim gjeneratave, edhe pse në Bundesliga nuk ka ndryshim gjeneratave. Ashtu ne sa e njohim edhe teorinë e handbollit, Gjermanë më dhënë e kanë Bundesligën, ligën më të fortë në botë, dhe njëkohësisht edhe prodhojnë tankos talent dhe ato gjithsesi në për kampionatet e mëdhoja, në për të kampionatet evropiane botërore, disi sikur çalojnë kur mbrin, domethënë ato në çerek finale ndoshta i ki sigur, po pas çerek finale sa ndoshta edhe çalojnë edhe mbesin diku një hap ose dy hapa më mas domethënë se ekipa mbas ekipave tjera. Po nuk duhet ja anashkalojmë gjithsesi edhe gjermanët. Edhe pse nëse merr këshir domethënë si roster, si lojtar, cilët luajnë atje, gjithë janë Bartës në për ekipët që t'lujtë në Bundesligë dhe në asë një mënirë nuk duhesh t'i anashkalosh dhe t'i thrasësh ato si outsider në këtë kampionat. Edhe ato do e kanë fjallën e vetë dhe mendoj se do shta dhe djerin që këfirane do arrinë pa problem. Ismail, Basriu, themi paka shumë undal, themi nga këndvështrimi i trajnerit, do doja dhe këndvështrimi juaj si refer, si i shef këta përfaqësuese cilët, themi, pse dim, handbolli është pak sport luftarak, cilët janë ato që përfaqësuese që jetjen, themi, më ashpër, më agresiv në këtë sport, cilët do t'i kishë veçuar, apo më përhisi? Ja, marim këtu ekipet që janë nga Arabia Saudite, Katari, kush janë tjetër? Egjipti. Këto gjithmonë janë ma luftarak edhe luajnë handball pak më të ashpër. Mirë po, nga ana tjetër edhe Skandinav edhe ata luajnë handball të ashpër. Janë luajnë shumë handball të shpejtë edhe për ata duhet referit jetë shumë mirë përgatit fizikisht. Ata luajnë atë shpesë, shumë situata ndodhin në momente, du t'jemi të pregatit se t'i shofim. Sa është e vështirë të referohet një temi? Por nuk është lehtë, nuk është lehtë, ndështë e prej atyre se shka i shofim prej anësh, nuk ju duket atë lehtë, nuk e kuptojnë lehtë, mirë po kur të jesh mbrenda, kur t'i hish ase vale, si të them, mo veç se profesionalizojme edhe edhim se qka të presim edhe se qka ndodhët jetë. Sigurisht, doja fillimisht të ndalemi edhe tek grupet cilët do të jenë në këtë kampionat botës. Basri, cilin e shef si, më themi, grup më i forti këti kampionati, këti botërori? Ne edhe para emisionet bisedum pak, dhe më thonë, kështu grupi B më duket pak sa ma interesant. Franca, Polonia? Franca, Polonia, Slovenia dhe Arabia Saudite. Është fakti se Franca është kampion aktual në mund olimpik. Polonia e dini se ka një ligë të fort dhe ka dy ekipet se të luen ligën e kampionve dhe janë 8 ekip, do me thënës në kampionatet evropiane. Slovenia, nëse e shofim në vitet e fundit, Slovenia ka pas një përparim shumë të madhë në mëllon në handballin, edhe të femrat edhe të meshkët, e përmeni femrat sepse kanë një ekip cili garon në ligën e kampion dhe është tek ti sukseshëm, dhe Arabia Saudite të letë themi sa është nën kampioni i kampionatit aziatik atje, janë, do më thonë, janë, është, si pas me jeshtë ndoshta edhe grupi më kualitativ, po si të them, lufta dohet kush dhe të tërheq pik më tepër në më thonë në fazën kryesore. Në fazën kryesore ku atje edhe kryqëzimet banë edhe në më thonë edhe matematikat banë pak më ndryshe. Po mendoj se grupi B, ndoshta dohet këshim vequar edhe grupin D, i cili ka Hungaria dhe Islanda për mendimin tim dhe më thonë kanë një, janë një dy ekipet të janë
mjaft afër me kualitet, po ashtu edhe Portugalia, cila ka bërë një përparim të jetë të madhë, më thonë, në handballin e mashkullëve. Sidomos me ekipin e Portos, cili luan në Ligën e Kampionëve. Po Korea e Jugut. Korea e Jugut, Korea e Jugut, domethënë, është një prej ekipeve më atraktiv të shiqohet në kampionat. Befasoj në Katar në futboll, mund të jetë edhe këtu në këtë rast. Në aspekt referve, e di se Ismaili ka shumë vështirë ti referon, domethënë, Kore, se luajnë një lojë shumë të shpejtë, domethënë. Është një ekip fan, nuk janë domethënë me predispozita me fizikus, nuk janë domethënë lojtarë shumë lloj, po janë e kanë atë shpejtësinë dhe është tet vështirë ti mbrojsh ata. Ismail, sipas teje cilët pak a shumë aty do të jemi? Po pak a shumë pajtojmë me Basriun për grupin B, edhe grupa jon ku luan Maqedonia edhe është shumë interesante. Po. Edhe grupa është interesante, duhet këto që ta cekim se me një fitore shkohet në rondin e arshëm. Maqedonia këtu duhet, si pas mendimit të me Argentinën ta kalojmë pak më lehtë. Mm-hmm. Edhe pse duket lehtë edhe Holanda që do kalojt, mirë po ata kanë bërë një përparim shumë të mirë, kështu mm-hmm. që nuk besoj që tjetë shumë lehtë. Pritet tash, si që tash me Argentinën, po ta ketë edhe me Norvegjinë një përballje. Po, me Norvegjinë është përballja e parë dhe aty nuk kemi se çka të presim, ajo është veç e mirë për lojtarët që ta tregojnë veten. Mhm. Asgjë më shumë, aty nuk duhet të pritet një rezultat realisht, aty duhet veç të lihen lojtarët që të luajnë lirshëm. Po. Basri, Maqedonia e Veriut, pasi që jemi tek grupi F, në këtë mundial do të marr pjesë për herë të 8 apo themi i 6-ti. Në radhë. Tek Maqedonia, më pëlqen, më vonë, nuk në për kampionatet tjera botërore ka pas një eufori, do të thonë për Maqedoninë, se ndoshta edhe kanë pas ekipin e mirë, edhe disa herë edhe kanë ditë bëhet befasojmë, po mendoj se këtë kampionat Maqedonia e Veriut, do të thonë, futet sikur outsider. Do të thonë hera e parë se ka pas një ndrim gjeneratave dhe shumica e lojtarëve janë lojtarë të ri, të cilët vetëm se kanë ardhur prej grup moshave të reja dhe është bën ndoshta një kombinim lojtarë të cilët ne i quajmë talent, që kanë mbetë talent në thojza pak se ma gjatë kohë, dhe lojtarë të cilët ende janë tri dhe shumica për aty lojtarëve luajnë në kampionatin në vendor. Faktikisht, ne kemi 2 ose 3 lojtarë të cilët luajnë në Ligën e Kampionëve, të cilët po edhe në ekipet ku luajnë nuk janë, domethënë, nuk janë bartës të lojës, po janë, domethënë, kanë rol dytë dhe janë si zaventsus. Po gjithsesi, Maqedonia në për kampionatet botërore gjithmonë ka befasu. Po mendoj se këtë herë, do më thonë, shkojnë me kokat në tokë dhe mendoj se nuk do kenë dhe një mundësi të bëjnë befasi. Shprej se është ta fitojnë, do është Argentinën që të kualifikohen, do është edhe objektivi kryesor është kualifikohen në rundën kryesore, mirë po nuk mendoj se do befasojnë Norvegjinë dhe Hollandën. Unë për mendimin tim, edhe Holanda është, domethënë, me një nivel baraz me Norvegjinë. Të kanë 2-3 lojtarë të cilët janë bartës të lojave në Ligat e Kampionëve, sidomos ai Luke Steyn, sa është një PSG, është një lojtar fantastik. E kanë atë Kai Smith, i cili luan atje në Magdeburg, i cili është një prej lojtarëve më të mirë ndoshta në Evropë, dhe nuk mendoj se do kenë Maqedonia, shumica e lojtarëve janë të ri. Thashe, pëcek edhe marët se janë talentet cilët kanë luaj gjatë kohë zbashku, po kanë bëjt vetëm talent. Nuk ka qenë, vëmë, nuk e ki një Lazarov cili mund të vendos lojen, nuk e ki disa letarë cilët... Nuk janë zhvilluar talentet. Nuk janë zhvilluar, po. Lato luaj në për ekipët e mëdhaja, si dhe mështë Talevski, është edhe Kuzmanovski cili luaj në Gjermani, po... Them, nëse nuk është bartës i lojës edhe është në mëndaj ka rolin si dytësor në ekip, do është edhe nuk mund të presësh dhe një befasi për ati. Pse, ka ndodhur kjo, është themi handballit tek ne në rëni, apo qëfar është mungesa e reprezentacionit këtë rast? Maqedoni, deri sa ishte vardari i fort, ndoshta provante po shumica dhe lojtarëve dhe në vardar kanë qenë prej jashtë. Dhe kualitet ke se për mrejna nuk ka pas, dhe më thonë një gjatë kohë. Disa për atyre letarëve cilët kanë qenë, dhe më thonë, të mirë, që kanë luajtër në për ekipët e mdhaja në për Evropë, ndoshta me përvojën e tyre që kanë pas në për Ligën e Kampionëve, janë munduar të transferin këtu, po është shumë problem, dhe më thonë,
garat ekipore dhe garat me seleksion, domthon me kombëtare. Është shumë problem pasi që në garat ekipore, domthon nëse luaj në ekip, i ki domthon një konkurrencë ose i ki një garim vetmujorsh. Në garat në këto kombëtare i ki i mbledh domthon ekipin si dyaf dhe për dyaf çka mund të përgatisësh. Domthon tashmë shënia nuk dyavi ka pas domthon afat për të përgatitur, ka ndodhur edhe festa tash nga njëra anë, domthon janë lojtarë që nuk kanë luajtur në ekipet cilësore, nga ana tjetër e ki lojtarë që i janë kombinuar për dyaf ditë edhe mendoj se nuk kanë mund mendoj, tash është kjo mendim i lirë, është mendim i lirë i imir se nuk kanë ndonjë identitet si thosh ndonjë, për shembull, handbollin skandinav ne e dim këtë se si luhet, edhe handbollistin skandinav nuk duhet ta mësosh ti çka duhet luaj, ai din se është mësuar, domethënë ai ka luajt tan kos edhe shumica e operativë letarëve ndoshta edhe luajnë edhe kanë luajt edhe në për grup moshat të vogla, kanë luajtur në aparat ekipet në për Skandinavi edhe si them në Danimark, në Suedi, në Norvegji, magjia nuk ka asi domethënë asi shkolla si them, cila shkolla identifikohet se me një kualitet ose me një loj të cila është e njohur domethënë në për kampionatët botërorë. Ismail, si e shef reprezentacionin në këtë garë? Është fakt se seleksionus i tanishëm që është Lazarovi, po mundoj të ndërtoj një seleksion, një ekip që të ketë baza dhe për më andej. Është drejta e Shata Basriu se janë shumë lojtarë të rime mosh, dhe i po mundoj të më ato lojtarë që të ndërtoj reprezentacionin për të ardhmen. Askush nuk pret në një rezultat madh në këtë kampion, mirë po janë me shpresë që në të ardhmen ta bëjë një far bazë, një far identiteti ky reprezentacion. Dhe mendoj që Lazarovi është punëtor i hatashëm, është profesionist shumë i madh dhe barem do mundohet që të krijojë diçka. Deri tani ai ka qenë një far muaj të mjalti, si të them, këtë një vit që është seleksionues, se ka emrin shumë të madh dhe nuk kanë kërkuar rezultat për tina, mirë po prej tash andej më duket se do kërkojmë rezultat dhe do ketë kritika pozitive ose negative, do e shofim se do duhet rezultat, se nuk mund të presin në pafundësi që të ketë do një rezultat të kryojë diçka. Përmendet pak më herët që një fitore mund të shpijë më tej Maqedoninë. Të dy ishit atë mendimi që mund të ketë më lehtë me Argentinën këtë rast, apo? Po. Ato e shef si që Maqedoninë të da... Pak më lehtë. Pak më lehtë. Ne do kështë thamë, po mirë tha edhe Ismaili, pak më lehtë ndoshta do e ketë me Argentinën, se është një kampionat cili ndoshta nuk praktikohet, mirë po du të kemi parasysh se dhe në Argentin lujnë 2-3 handbollistët lujnë ligën e kampionëve dhe... E kanë edhe ato Messin... E kanë po një Diego Simonet, është një lojtar fantazist, të bëndon që i lujnë në Montpellier, dhe është një për lojtarve në pozitën qendër sulmus, është një për lojtarve matë mirë në Evropë. Po, handbolli është loj kolektive dhe nuk më varet në më thonë nga individualistet, po gjithsesi duhet t'i kemi parasysh edhe ato se edhe ato kanë dhe një Lazarov në ekipët e vetë. Sigurisht, po. Përmende që në film të emisioni që të ketë një temi një botëror cilësor sa i përket përfaqësuesve, mira e këti kampionati është që pas vitit 2021 ku kishte edhe Covid restriksione, tani më do të këthejet edhe publiku, sa në këtë rast të do të ndihmoj përfaqësuesve një koqire dhe në pështetja e publikut? Publiku ndoshta do kthehet, po në aspekt lojtarëve ka një problem tjetër ka dalë, tash lojtarë do kenë Covid protokoll, cilin do duhet testohen para se të dhësë loj, dhe ndoshta më arsye ishte edhe reagimi i suedezve që të janë një koqirë dhe më në këti kampionatim, se nuk eksiston më Covid-i dhe nuk duhet të trajtohen ashtu, nuk e din, ndoshta Ismaili ndoshta e din më mirë, ndoshta edhe do ketë një ndryshim të ati protokolli, po në përgjithësi mbetet ashtu, njërë për njërë mbetet se do ketë Covid protokoll, dhe është e mira e këti kampionatit do ketë publik, tjetër është kur ka publik, tjetër është edhe plus duke ditë se në Poloni dhe në Suedi për cilët shumë handbolli, mendoj se gjdo ndeshje dhe dhe më thonë në kapacitet të plosum dhe më thonë të shikuzve. Mendoj se dhe jetë më mirë. Sigurisht edhe TVM2 do të cilë këtë botëror për shikuesit të imadhruese këti sporti.
duke filluar nga dita e mërkurë. Si e shef në këtë rast tek lojtarët që dhe Basriu përmendi për masat COVID protokollëve, testimet? Shumë e vështirë, ka reagimet e shumëta, mirë po ajo është vendimi se që ka pru Federata Botërore e Handbollit, që shumë e shofin si jo të drejtë, dhe në fakt është jo e drejtë, hiç më lak se në nëntor e patëm kampionatin Europian për senior për femra, aty nuk kish. Ka pasur COVID protokoll, mirë po jo në këtë, jo si këto. Atje tani, para se të nisen duhet të testohen, kur shkojnë atje duhet të testohen, para se të filloj loje duhet të testohen, dhe pa tjetër më, atë dashtën do ketë një far frike, ose të kletarë të ekipet. Dhe do dalë dhe njën pozitiv. Dhe gjithë konceptu hupet, se nëse dikush është pozitiv, automatikisht 5 ditë shkon në izolim. Dhe do hupet ajo, si të them, ajo qefi ose meraku për handball. Se me të vërtet mua COVID-in e patëm se shka e për, posa qërështë e posa, pata syshë se në Suedimo nuk shifet ajo si smundje e mave. Ata dhe Skandinavia ishin ndër të parët vendet që dal nga dal ma herët e larguan këtë themi problem. Para se të kalëm tek kampionati vendit, doja fillimisht me sa di përmendë që Danimarkën që të dytë e favorizonin këtë botëror, apo? Jo, unë nuk e favorizoj. Cilë? Unë Islandën e kam si vjetë, po. Ismail? Unë jam shumë me Suedin. Me Suedin. Pse Islandën e shef këtë rast? Islandër, për momentin, në me thonë, lojtari matë mirë në botë e ka Magnus Magnusen, që në Magdeburg, është një fantazist, një majtak është. Për ndryshe, nëse ato janë deficitar, për ato dhe i përmenim dhe ato majtakët, dhe është ndoshta është një dojet, dhe më thonë, Bartës i ekipit, a i për momentin është, dhe më thonë, edhe Bartës, Magdeburgi lund me sukses edhe në ligën e kampionve, po edhe Islanda, dhe më thonë, ka bon një përparem fantastik në lejë. Une kam pas rastin me një turnet, dhe kuni kam pas të lojtar, ato fjesht mështë të ato janë jashtë toksor, dhe më thonë, ashtu me pami, me paracitje, me fizikuzë, me paracitje si handballist, kanë lëmë përshqipje shumë, dhe mendoj se, mendoj në dështë edhe ka ardhë, në dështë edhe koha, pasi që janë edhe ato afërat jenë Skandinavi, mendoj se do si vjetë do arinë dheri në fundë. Ismail, për Suedin, për një koqirët në këtë rrasë, pa? Pa, për një koqirët, si pas mua të lujnë, një mbëllë shumë të bukur, janë edhe kampionat aktuale Europian, e tregun kualitetin e tyre, unë i shof ato prapë në finale, Islandën e shof në finalen e vogël, për në tretë, realisht. Islanda edhe ashtu është në vendin e tretë, në Olimpiadë, dhe më thonë, Olimpiadë e ka vendin e tretë, dhe më thonë, është si. Janë medalista ato, nuk janë edhe bashkë. Shpatën e shofë gjithashtu si favorit, mirë po shpresoj që, mendoj që nuk dëlluaj asë për vendin e tretë. Sigurisht shofim se qëfar do të sjellë ky botërori handballit. Përderisa nga kanë ngelur edhe disa minuta në përmbyllet e emisionit, doja shkurt t'i kthehemi kampionatit vendor, klubi handballit Çajiri, themi mbylli një sezon mjaft të mirë, vidim që lam pas si e shef, i e kënaqur me sukseset që pat themi klubi juaj. Po, gjithsesi, më thonë, viti 2022 ka qenë një sukseshëm për ne, edhe rezultatet e tregojnë atë, po tash nëse kemi pas një komoditet duke luajtur në fazën e parë, dhe më thonë, të kampionatit, tash jenë faza e play-offit dhe mendoj se dhe jetë faza më interesante dhe atje ne do shkojmë deri në fund. Mendoj se kemi kualitet, kemi kapacitet, do më thonë, edhe të lojtarve, për të shku deri në fund, mendoj, shpresoj një mështë kemi lëndime fillimisht, dhe t'jemi, dhe më thonë, nështu, kemi paraqitjet mira, dhe të mbajnë lojtarët motivacionin cilit e kam për momentin, dhe prej grupit ton dalim si nga vendi parë, dalim, dhe më thonë, në grupin e play-offit. Aktualisht ndani vendin e parë në Super League në Vardarin. Me Vardarin, pasi që kemi bilans më të mirë, dhe më thonë, ne prej grupit ton dalim si vendi parë, dhe më thonë, a ne, dhe më thonë, krytëzoj me ekipet e Gjorqës dhe Metalurgut atje,
dhe ato kanë balans pak më të mirë, për shkak se ato nuk i kanë grupi i tyre ka qenë pak më i dobët. Te grupi jon është me tre ekipe cilësore që janë pretendent për kampion, te grupi i tyre kanë qenë vetëm 2 dhe ka qenë një grup me 7 ekipe. Ne kemi qenë grup me 8 ekipe, ndoshta ka qenë edhe ndoshta për faktorëve kryesor, po gjithsesi ne tash do kryqëzojmë ato ekipe të grupit tjetër dhe mendoj se do ja dalim. Po, ndërkohë në kupat europiane, kaluati stokun e Kosovës, mirë po, u ndalet nga izraelitët, Maccabi Arazim. Ne, shpesher, kur bisedojmë, do shte edhe faj një alon faktit sportiv, po, du të kemi parasysh se Maccabi Arazim, do shte nuk është në një ekip, do me thënës, në handballin europian, mirë po, lojtarët që i kanë kishin lojtarë me përvojë, ne vlen të cekim se i kemi një për ekipeve më të reja, dhe më thonë, edhe në kampionat, këtu tek ne në kampionatin vendor, po edhe në kampionatin EHF, cilët ku edhe ne murëm pjesë, do shta kemi qenë edhe ekipi më i ri, shpresoj të jetë kjo një përvojë mirë dhe të marrin, dhe më thonë, si bazë për në të ardhmen. Mendoj se ja dollëm mirë, kishim gjasët e tona, të kalojmë një falemderim edhe për juve si staff, se dhe të nga përcjelët edhe në ndoqët edhe ndjekët atë loj, gjithsesi, ndoshta ju kemi zhgënjë pak, po shpresojmë se në të ardhmen të ua kthejmë për të mirë. Të shpresojmë. Ismail, keni ndarë drejtsinë në një event të madh të handballit në konkurrencën e femrave, kampionatin evropian, pak a shumë si mbyllët vitin 2022 dhe çfarë presim vitin 2023? Njëherë veç të përmisoj Basrinë se nuk në kanë zhgënjë hiq, po në kanë bërë krenarë se kanë bërë një hapë shumë të makë përvara në Europë. Si klubi handballi Qairi, dhe është një hapë shumë përpara që shpresojmë që mësë të ndahëllen aty dhe të vazhdojnë të shofim sa ma lartë dhe sa ma lartë. Puna tjetër, isha pjesë e kampionatet evropian për seniora të femrave në që mbajtë në Sloveni, Maqedonia dhe në Maldzi. Ajo ishte një eksperiencë fantastike, që me të vërtet nuk i ipet gjdo kujtë, sa ajo është top level event. Paraqitja atje ka qenë me të vërtet shumë e mirë, edhe duke parasysh se luajnë e fundit të grupit main round, të grupit kryesor përmes Danimarkës dhe Norvegjisë, që edhe më vonë në ato luajtë në finale, e une e kam referu, ajo një top handball, me të vërtet, edhe ajo eksperiencë nuk pagut me asë gjatë definitivisht. Shumë i kënaqër, gjithë ishin të kënaqër, duke pas parasysh edhe verës isha pjesë e kampionatit evropian për të ri, për meshkuj, dhe 20 vjetë, që ata lejto shumisat të lejtojve sot luaj në këto në reprezentacionet tani që do luet në kampionatin botëror. Ajo, ku atje referova dhe gjithë në finalën për që luetën Spanja me Serbien, ajo u cilësu, ajo kampionat u cilësu shumë i sukseshëm dhe shumë kualitativ, që oficialisht është nëse është vetëm një nivel më i ullë se sa seniora. Me të vërtit ishte edhe ajo një eksperiencë fantastike, edhe aty patëm një paraqitje shumë të mirë, ata që duhet në japin notat ishin shumë të knaqër me neve. Mandej sezoni vazhdojt me lojët në Ligën e Kampionave, që edhe gjaj javën tjetër jam në Turqi me një lojë dhe gjithashtu edhe në Ligën e Evropa për meshkuj edhe atje, se shumica e këtim veljajtarëve edhe luajnë ato ekipet edhe shumë valit. Do të fillosh vitin me referim në Ligën e Kampionëve këtë? Po, vesej, kam pas edhe ma herët, po vitin 2023, po se morëm si sezone. 2023. Basri, synimi juaj për këtë vit, i klubit në përgjësi? Kampion. Kampion. Po, ne kemi në më thonë, ne jemi në luftë në dy fronte edhe në kupën, jemi në vëthë, ndoshtë jemi edhe favorit, pasi që ende nuk i kanë caktu grupet, po realisht prej në fillim dhjetë se cilët ekipet do janë pretendent për ashtu. Në fund sezonit do të kemi si kampion këtu në studio. Po nëse kisha zgjedhë dhe me thonë kupën edhe kampionet, do kisha zgjedhë kampionet. Pse? Mendoj se ndoshtë ashtë edhe pak ma privileq të bësh kampion edhe zdi ashtë një, ndoshtë një knaci pak ma e ma. Shpresojmë që t'ju kemi si kampion në fund të sezonit të nësë. Nëse dërëma këshin në fru, jo që të këshim këthi prap edhe kupën, po... Pse jo dyja. Dhe gjithi pse jo dyja, po. Në regull, ju dëshiroj suksese në klubin, punën,
do të shihemi këtot edhe në një rast të tjetër. Faleminderit shumë edhe njëherë për ftesën. Jemi mirënjohës domethënë për atë që po na ndjekni neve dhe Ismailin gjithashtu. Ju faleminderit. Faleminderit që ndatë kohë jeni pjesë e emisionit Pasqyra Sportive. Miqtë dashur, këtu edhe për mbyllim për sonte emisionin Pasqyra Sportive, kuptohet mos harrojmë që nga dita e mërkurë në orën 20:55 do të jemi në transmetim të drejtë për drejtë nga ndeshja Franca përballë Polonisë, kuptohet eventi i madh i handbollit Kupa e Botës 2023, cila mbahet në Poloni dhe Suedi. Deri atëherë, shikim të këndshëm.